pas disa ditën e luft me jetën, 20 vjeçari shqiptar humbi jetën në Greqi. Pas disa ditë në luft me jetën, vdes 20 vjeçari Vepi G, i cili u aksidentuar rënd në Greqi. 20 vjeçari ishte aksidentuar disa ditë më parë dhe është dërguar në spital, por fatkeqësisht pas disa ditëve për kujdesje mjekësore, ai nuk arriti t'ia dilte. Mjekët u munduan, por pas disa ditësh ai ndërroi jetën. Për të informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.